Mirëmbrëma për të gjithë juve që do t'a lexoni historinë time. Nuset me Miniqa veç keq njëllen, as nuk e dojnë burrin e as nuk e dojnë familjen e ti. Nuset e sodit ma shumë dojnë me nejnë telefona e me provoku me fëtë, se sa më kujdes për burrin, e me bo mjavë frish veç pak nuk pritojnë me të bohorë. Unë i kam bo 5-6 vjetë e nuk kom mujtë me veshkor e më duk koma krejtë, ose me bo diçka që nuk i pëlqen burri temë. Se dhe u konë marja, ama edhe tuta. Se njëherë, ndoshta e kisha vesh një robë që isha duk provokuse, po sigurt ma nuk e kisha vesh. Se nuk kish lëm burri, me dajak e ka njëherë edhe dajaku është i mirë për do që e meritojnë. E kena nusën për ferizajet. Kure ka pru burri në shpe, nuk më ka pëlqy si tep, po thëjsha që, me kohen ashta për shtatmi edhe besëjsha që kena me kalu mirë. Ata kanë kalu 2 vjetë, mas ne vendosen me u martu. Po në ato 2 vite që kanë kalu, një vetë ka nejtë fejum edhe nusja veke të na me bujtë, e me nejtë ka njëherë, dikur janë nësë me kalu ma mirë. E kishëm një farloj mirë kuptimit mirë, edhe gjithë shka kaleke me qëtësi dhe me mirë kuptem, po isha konë te i përgabem. Nuk isha pos onë probleme me ta, se kisha pos shkërt, një notë rike edhe ishkanor duke u marë me politikë. U silë butë, u bështë kishë po punoj ka paka shpia. Ka njëherë e bëjken a i drekë, a na i darkë, edhe shkëken mramje të shpia e vetë. Po një problem, ta shekon me ta shumë të madhë. Krej tjerë t'i kisha lonë anash, po qëtos po mujme e përbi i heqë. Unë që unë anë 7 më njës, edhe janë i t'i ditës tem, e ajo qëtë në ura 7, që atëherë ku shkën djali për punë, po nuk del poshtë dheri në ura 9 për i dhomës vetë. Se problemi kryesor e ka se qysh më u lyme sa ba, edhe qysh më u vesh sa ma provokuse. Nusja jonë qdo dit vesh Miniqa ose halongat e ngushta, që vizatohet krejt, pashto edhe bluzën e vesh pa e lek, krejt vizatohet për para, sa morën vjen mu me pa e lemo me pa dhe dikush tjetër. I kam thonë djallit, merë fëlli pak, let veshët kështu se na bu një hur, po djallit po mduket s'po ka që kam i ba, sa i gjunajt për shkom pun e nuk po mundet me kontrolu qdo det, jo veshë këta e jo veshë ata. Kjo është krejta e veç Miniqin e shkurt, që veç pak mu gërbav krejti duket, edhe kjo është krejt nuk ka raste që nuk gërbavet, jo fshisa, jo najtesh, tu e shtre, bëhet kishe po i bjen posht, e krejtja u këthen të pas me të këjshive. Një dit ish nalë, një këjshi, një djallë, 25-6 vjeq, i ka edhe kish këqyrë, ish habit krejt tu e këqyrë nusën tonë, po u guta e dola pak si shpejt, edhe në paj këjshia, ta një eci, e u bo, kishë së po di sen, edhe pse e di kje që unë e di, po se shka ndodhe, po si interesajke. Kjo është krejta nuse, as qehrja nuk i lujte, edhe apet rëken qatë pozit, e qatë të i thash, se s'mujta me duru ma. Qumëj mos më rrigër baf, se krejt ka ndolë për mas, jasht e ikno që këshit të i parit sytë në ty, janë si më zgërdi kështë së bo kur gjë, tha ja se s'po kanë këshia që ka me këqyr veç mu. Mërë thashe martu nuk banë më më vesh kështo, tash duhet me këqyrë me bofmi e me ilon këto Miniqa, se për këtyne senëm nuk ka sen e veç kaftu feshe mërdhijesh. Mërë as që e këthej ke kryt me mgumu se qka po i thamë, unë folësha e ajo keshke, edhe mas i zonit poshtër kishe s'po manim. Një dit isha unë katin e dytë e nusja në katin e parë, dul kishe po e fshio borin, edhe ka leqa i djali ka rruga apet unë ale këqyrke, veç kure kumë po hini mrena. Ishtë ditë vere e unaj, tha po e prez jollin e ju, si që tash vjen prej punës, edhe kom një punën me ta. Po nolën adhë për prez të, se po pritej me ardha petë. Unë e disha mirë që soren i jollit heq, po i sojt marrumes, thash ani, hajde, pik kafen e tu qunu si akshe po i bëj hyzmet, e tu dredhav, e tu kukat, krej gjys, kësa tu ec, pa je leka për funi. Këty këshqiz veç vizlejshin syt, edhe ju u jargetke. Sa do që e vetë qa diqka, nuk e kishke koncentrimin të onë heq, po sytë në gjokë sa të nusës. Unë prej sikletit u kuqa e zdisha qka me bo, e qysh me ja bo. Unë vike gjuna prej djolli tem, thëjsh a i mjeri, të punu si kalli, e unë e din që këshia i karto për me jakëshyr nusën. Nusja nuk e nalë ke lafin me këshin, ku heshin e ku delshin. Të li farteme, vet me veti thëjsha e unë nusë për e mesh me kake. Po shumë të qelë goja, a me neve nuk e fol as një fjallë. Kure djali, u quaj këshia, kishe të i bolat e të zgërdhi e të i fol. Edho nuk ja përmena sen se po mdhi me djali e s'pëdu mja prish jetan.
Nusja jon hala vazhdon të veshë qashtë, po unë jam met në dilemë e s'po di çka me bë. Për që ta shkrujta mi u pyt a ja vlen mi tregu djalit, apo unë me mshil gojen edhe me u bëk që nuk po ndodh kur gjo. Nëse mendoni se duhet i tregoj djalit çka po bën nusja, bëjeni videon like.